Integrimi ka qenë një çështje që jo në pak raste ka bërë bashk palët politike, andaj nën kryetari i Komisionit të Integrimit Auland Balla ka ftuar opozitën që së paku për ngritjen e një strukture që i shërben integrimit të thyej bojkotin. Fjala është për Këshillin Kombëtar të Integrimit, puna e të cilit ka mbetur pezull, pasi deputetet e Partisë Demokratike Majlinda Bregu dhe Jorida Tabaku nuk i janë bashkuar strukturës, e cila do të koordinoj bashkëpunimin mes partive politike, institucioneve shtetërore dhe shoqërisë civile. Për faljen e keq, opozita edhe këtu në Komisionin e Integrimit mungon për ta diskutuar këtë projekt ardhur nga qeveria. Do të kishe qenë mirë që leadershipi i Partisë Demokratike të lejonte anëtarët e Komisionit e Integrimit Evropian që të vinin në mbledhjen e Komisionit për diskutuar këtë dokument që shumë i rëndësishëm, për shkak se 20 shtatori e mbrapa duhet ta gjejë të miratuar këtë këshill. Pak ditë më parë, Majlinda Bregu refuzoi pjesëmarrjen në këtë strukturë, duke deklaruar se kryesimin duhet ta kishte opozita, por Balla sqaroi: qeveria ka menduar që ky është drejtimi më i mirë mundshëm dhe sigurisht besoj ndajmë ndjenjën e qëndrimit që duhet të ketë një bashkëkryesim nga ana e opozitës dhe majorancës. Këshilli Kombëtar i Integrimit parashikohet të fillojë punën në fund të shtatorit dhe do të mblidhet të paktën 2 herë në vit. Certifikata të reja dhe si do të jetë procesi?